Edhe në një show të thjesht televiziv, ti do shohësh elemente dhune, elemente bullizimi, sharje, tani të mos bëjmë dhe të fshimi gjithë pas gishtit, por hajde të flasim, të fillojmë nga ne të parë. Ne ushtarakët kemi pas një shprehje që gjërat e mëdha fillojnë nga vetja, duke bërë gjëra të vogla vet, duke filluar duke rrugëruar për fatin e gjest, duke bërë disa gjëra të mira të vogla. Kështu që gjithë secili duhet rregullojë pak. 12 rregulla për jetën, thotë Jordan Peterson, që është libri i tij famshëm. Njënga, ose i pari, sot filluar në rregullim me krevatin. Mirë, po punojmë me kohë, para një javë, kemi pasi takim privat, më thot, unë thot vetë kam probleme me varësie me rrjetet sociale. Unë ngele, u bllokova, se i mendoa që ky person, një nga njerëzit më të njohur në botë si psikolog i famshëm dhe mbrojtës i vlerave të traditës dhe të familjes, duhet kishe kontrol në këtë dimension në jetën e vetë. Por më thot, pra i vetë e bëri vetë vulnerabël në bisedë, dhe më tha që edhe unë tha kam shqetësim të idene e tërhejjes nga rrjetet sociale. Pra është një... Janë droga e re, është një nga drograt më të forta. Dhe në fakt, pastor, unë e kuptoj, do jetë rrugë e gjatë, nuk do është çështje ligji, pra sa do të forcohet një ligj dhe të ndryshoj ligji, rruga është e gjatë. Për si që thate dhe ju e thamë gjithë këtu në këtë panel, duhet nisi nga shoqëria, nga familia, nga media, kemi dhe ne rolin ton, detyrën ton, po duhet ta kuptojmë që kemi hyrë në një botë, në një epokë të re. Dy fjali do thojat në fund mbi këtë element. Dhe duhet jemi të gjithë të vëmendshëm ndaj kësaj që po na ndodh. Kjo është kjo, thjesht kjo është edhe për të qartësuar opinionin publik. Unë kam miq prokuror, gjykatës. Dhe asnjë nga ata nuk përdor platformat sociale. Nuk kanë as Facebook, as Instagram, as TikTok, jo. Etj. Dhe është shumë e thjeshtë pse? Sepse duan të ruajnë privatësinë, duan të ruajnë familjen, duan të ruajnë fëmijët. Pra ky është momenti për t'i thënë babollarëve dhe nënave në Shqipëri që është koha për të rrit fëmijët, është koha për të rrit veten, është koha për të rrit martesën. Jo pak. Po fatkeqësisht pastor jemi në epokën ku ne duam ta ekspozojmë privatësinë. Jo pak çifte kanë rënë viktima, viktima se çfarë rrim se kur bën pushime. Viktima raportesh jashtë martesore për shkak se kanë qenë përdorues të rrjeteve sociale. Se janë joshur nga rrjetet.